Enis Bardhi ishte protagonist kryesor i skuadrës së Levantes, duke shënuar golin e fitores që kishte vlerën e mbetjes në mesin e skuadrave më të mira të La Ligës dhe për sezonin e ardhshëm. Shkupiani në një intervistë të dhënë për kanalin zyrtar të Levantes tregon emocionet dhe festën si dhe momentin kur qanë në fushë, pasi goli i tij ishte shumë i vlefshëm. I determinuar për gjëra të mëdha, shtatë shkurt dhe i vogël në trup, por protagonisti pa diskutueshëm në një skenë gigante siç është La Liga, elita e futbollit në Spanjë, ku me sjerash garojnë Barcelona dhe Real Madridi. Goli i ekzistencës për Levantën mban emrin e tij, pasi reprezentuesi i Maqedonisë Enis Bardhi të dielën realizoi përfitore kruciale 2-1 në transfert me Gironën. Shkupiani duket i lindur për të lënë në shenjë dhe pasi vitin e kaluar debutues në Spanjë shkëlqeu me supergolat e tij, kryesisht nga gjuajtjet e lira përfshi dy realizime në triumfin 5-4 ndaj kampionit Barcelonës. Sezoni aktual përkundër paraqitjeve konstant të mira u duk se do të kaloj pa ndonjë efekt që do të mbahet mend, përjashtuar superrealizimin në fitoren 1-0 ndaj Getafes. Por jo, Bardhi duket i lindur për të qenë protagonist dhe goli i tij rezulton vendimtar në marrjen e 3 pikëve që mbajnë Levantën edhe sezonin e ardhshëm në La Liga. Bueno, la verdad me siento muy bien. Estos 2-3 días. Mirë, vërtet ndihem shumë mirë. Këto 2-3 ditë thuaj se nuk kemi mundur të flenë, të pak të nun jo. Ishtë një ndeshje me shumë emocione dhe shumë e vështirë, sigurisht. Kemi vuajtur gjithë vitin, ishtë një sezon me vuajtje, por në fund gjithë shka shpaguat dhe gjithë shka vjen në vend. Ekipi besoj se meritoj këtë, e meritojnë gjithë mbështetjet e Levantes, prandaj urimet të gjithve. El equipo creo que lo merece eso, lo merece todos los levantinistas. Bueno, felicidades y... Mbietesa e Levantes solli fest të madhe te tifozëria e skuadrës kushtimisht tënë të vogël në qytetin e Valencias dhe futbollistët e stafi u pritën si hero në kthimin nga Girona. Bardhi ishte në qendër të vëmendjes dhe të gjithë donin një autograf apo fotografi me yllin shqiptar. Atmosfera e krijuar që para ndeshjes bëri të gjithë të ndjejnë në peshën e fitores, atë sa forca e emocionit pas shënimit të golit të bënte Bardhin për herë të parë në jetën e tij të qante në fushën e lojës. La verdad, siempre cuando marcaba estaba feliz, normal, ¿no? Vërtet, gjithmonë kur shënoj jam i lumtur, është normale pas një goli, por ky ishte shumë i veçantë. Nuk e di, ishte hera e parë në jetën time që kam qarë në fushë, diçka që nuk më kishte ndodhur asnjëherë. Nuk e di, vetëm dua të them faleminderit Zotit që më ka ndihmuar në atë moment, që më ndihmoi sepse edhe unë ndihmova ekipin për të fituar 3 pikët. Pastaj festa ishte një çmenduri me kokën, kampanjen dhe të gjithë të tjerët. Besoj se aty kemi ndjerë se kemi shpëtuar. Todos que creo que ahí lo vemos que ya estamos salvados. Fundi i takimit me Gironën solli delirium feste në taborin e Levantes dhe imazhe interesante ishin momente kur Shkupiani përqafonte trajnerin Paco López. Bueno, yo creo que todos tenemos un año muy muy largo, no muy. Mendoj se të gjithë kishim një vit shumë të gjatë, shumë vuajtje dhe nuk e di, në ato momente ndjeja se ai është njeriu që duhet përshëndetur. Vërtet më ka ndihmuar shumë për të përmirësuar shumë gjëra, dhe ishte aty kur unë më së shumti kisha nevojë. Është një njerëz shumë i rëndësishëm për mua. Mirë, në fund të ndeshjes e kam përshëndetur dhe se di, ai ishte duke qarë të gjithë qanin dhe nuk e sqaroi dot. Ky moment do të qëndroj në kokën time gjithë jetën, sepse janë gjëra që nuk mund t'i haroj asnjëherë. Bueno. Paraqitjet në teren dhe sjellja jashtë fushës e kanë bërë Bardhin shumë të dashur në mesin e tifozëve të Levantes dhe fakti që goli i tij solli mbietesën fut emrin e tij në historinë e klubit. Que gracias a todos que están ahí siempre para nosotros. I falenderoj të gjithë që janë aty gjithmonë për ne, veçanërisht kur unë dëgjoj emrin tim, kur dëgjoj se na mbështesin të gjithë vërtet gjithkohon. Kjo na jep forcë dhe do Zotit të jemi për shumë vite këtu, për shumë vite në La Liga. Dhe gjithmonë ata të jenë në nivelin si këto dy vite që unë jam këtu. Que siempre ellos estarán igual como estos dos años que soy aquí. Muchas gracias.